Përfaqësuesi ligjor i ish kryeministrit Sali Berisha Genz Gjokutaj ka depozituar këtë të hënë ankimimin për masën e sigurisë ndaj liderit demokrat. Unë depozitova ankimin ndaj apelit, sigurisht vendimi për seancën e verifikimit të ekzekutimit nuk është depozituar akoma, kjo është një shkelje akoma më e madhe, flagrante, në përpjekjet e gjykatës edhe për të na humbur afatin, pasi sigurisht që për masat e sigurimit ta ka një praktik antiligjore që kanë aplikuar dhe kjo praktik të heqë mundësin për të bërë ankim. Ndërkohë nga Selja Blu, kryetari Partisë Demokratike të Rithemelimit Sali Berisha, akuzoi prokurorinë e posaçme antikorrupsion se ka favorizuar grupin kriminal të Bajrëve në Shkodër. Akuzat Berisha i mbështet në transferimin e dosjes të tyre nga SPAK në prokurorinë e Shkodrës, duke mos i konsideruar grupi strukturuar kriminal. Bajrët në Tiranë erdhe në strofën e tyre. Skapi partis, pas disa muaj hetimesh, pseudo hetimesh, mbyll dosjen e tyre në Tiranë, duke deklaruar në të pa imagjinueshmen se ata nuk përbënin bandë organizatë kriminale, se ata nuk përbënin grup kriminal dhe si të tillë nuk mund të ishin objekt hetimi për skapin. Ndërkohë për herë të parë, Berisha publikoi video të marra nga kamerat e sigurisë të disa bizneseve në Shkodër dhe të qendrave të votimit, se si autokolona e tyre leviste nga një qendër votimi në një tjetër, të shoqëruar nga një eksponent i Partisë Socialiste. Sipas Berishës, mandatin e kryebashkiakut në radhët e socialisteve në Shkodër e fituan Bajrët. Banda e Bajrëve në qytetin e Shkodrës. Se si kjo band e Edi Rams e lidhur direkt me Taulant Ballën, që mirë të pjesë në shtabin elektoral të Partisë Socialiste të kryesur nga Eliza Spiropali, del në qytet me autokolonën e blinduar, kalon gjatë gjithë ditës nga qendra në qendër dhe ushtron një terror të papar. Sipas kodit zgjedhor, është ndaluar që personat të pa akredituar të futen në qendrat e votimit ditën që organizohen zgjedhjet.